Mbas 20 viteve martesë, për shkak të zëngave që bëjnë fëmijët, burri më nem, pra më balkon, kështu e përkthyer pak më zyrtarisht. Thot Zoti më ka nem që jam martu me ty. Dhe mua kjo më mërzit shumë, sepse i thon gjithë po vite martesë. Ka motrat tona besimtare i vuajnë shumë këto gjëra, sepse elhamdulillah Zoti i Madh e ka kriju femrën me një lloj ndjeshmërie të theksuar, ngarkesë emocionale. Për këtë arsye është edukusja më e mirë, rritja më e mirë e fëmijëve. Ka bo Zoti ta tillë. Dhe ja për shumë, kjo motra është prek se burri ka thonë kështu. Pa le të thotë me motra që problemi ka. Kurse ti thuj burrit, kurse mua Allah më ka beku me ty, elhamdulillah, jam shumë e lumtur që Zoti ka zgjedhë për mu zotnin tate. A i thotë më ka nëmë, ti thuj mu më ka beku. A të ka dhënë Zoti tre fëmijë me këtë burrë. Të ka beku, vallaj, elhamdulillah. A i thot, më ka nëmë Zotim, ka malku Zotim që më ka lidhë me ty. Po mira burë, kush e ditu i qërë gjinofi, ke bo më për para dhe më ka pru Zotim, mu me la gjinofet. Pra, motra tonë nuk duhet të apërjetojnë ka i shumë. Gjitho fjalë me vun kanar, me analizu, me i bo analizat në laborator. Po le të thot burë, në moment e ka burë. Pastaj, masi gjysore, arron këtë mobet. Kështu që mos e vuani shumë këtë pjesë, sepse burat kanë ngarkesë. Edhe nuk din, ose më mirë me thonë, nga njëherë, këtë ngarkesë e shkarkojnë gabimisht, janë vendet e duhura. Kështu që mënyra më e mirë thjesht duhet me këthjelu burin, jo me bajt fjalën e burit ngarkesë,